Bandit me uniform në shkelje të çdo kodi etik dhe elektoral kanë shkuar në zyrat e degëve 2 dhe 5 me urdhrin e mbylljes në dorë. Përpjekja për të mbyllur opozitës çdo shteg komunikimi me zgjedhësit, pasi i grabitën vulën dhe i caktuan drejtuesin e koalicionit kundër vullnetit të antarëve, i bën të duken të vegjël dhe në panik nga vala popullore që u është kthyer kundër. Bandit të tjerë i gjeni edhe në Cërrik, tek një zyrtar i shtetit, shefi i komisariatit që përdos çdo ditë uniformën, duke u shndërruar në një shoqërues të kandidatit të Partisë Socialiste. Bedri Hasani, pa mandat dhe në shkelje të ligjit, bën kontrole në përlokale dhe shtëpi të mbështetësve të opozitës. Jo larg Cërrikut, në Lushnjë, policia bashkiake ka shkuar në mënyrë demonstrative përpara se listës së Partisë Demokratike me qëllim për të hequr banderolën elektorale. Më alarmante, gjendja është në Puk, ku taboret e Gjon Gjonajt në polici dhe administrat kanë filluar një fushat të hapur kërcënimesh me qëllim trembjen e opozitarve.